Krimet ndaj pronës, personet dhe ato ndaj shtetit rezultojnë të jenë shtuar për gjatë vitit 2015 në qarkun e Tiranës. Këtë fakt e ka bërë publik krye prokurori i Tiranës, Petrit Fusha, gjatë analizës vjetore të institucionit që ai drejton. Referuar shifrave, Fusha ka sqaruar se gjatë vitit 2015 janë hetuar rreth 12.600 procedime penale, 330 procedime, më shumë se sa gjatë vitit 2014, me një total prej 6.800 persona të pandehur dhe nën hetim. Ndërsa kjo shifër rezulton të jetë e lartë përse i përket mos fillimit të hetimeve për 6.000 kallëzime, me argumentin e prokurorisë se mungojnë elementet e veprës penale. Për hetimet e përfunduara, për gjatë 365 ditëve, si pas shifrave të bëra publike nga krye prokurori i Tiranës, rezulton se janë përfunduar gjukimet për 4.395 procedime penale, me 4.924 të pandehur, dhe për 2.922 prej këtyre të pandehurve është kërkuar dënim me burg. Pavarësisht këtyre shifrave, një problemi këtë institucioni si pas analizës së zhvilluar me dyert të mbyllura, mbetet mos zbardhja autorve për një sër krimesh të rënda përfshi ajo e vrasjes së ish bankierit Artan Santo apo grabitjes së mbi 8 milion euro nga dy banka në Tiranë. Përsa i përket politikës së dënimit, kreu i akuzës së kryeqytetit ka fajsuar gjykatën, e cila në mbi 900 raste ka dhënë dënime shumë më të ulta nga çka kanë kërkuar prokurorët.